bashkë dashur mi për të prezentuar tëftuarin e radhës. Ajo është një regjizor, kërësisht i shfaqeve për fëmi. Kemi knajsin të kemi Nelson Mullën. Falem derit, Nelson, mjëse Mjës. erde. Edhe sigurisht urojmë të mos kemi prishur gjumi, por të pyetëm ja, dhe thej ja, që jo, <laughs> për na ime vazhdojnë e tjelë. Ne të të shkojmë, nuk e di nëse regjia ka gati një insert, për para se ne të shkojmë tek pyetjet e radhës. Okej, okay. Mirë, në regullë, shkojmë të këpjetet okay. me njëherë. Në regullë, e ke kemi gatë për momentin, nuk ka rëndësine. Son ti, po ashtu i e artistik në teatrin e kuklave, së fundmi, kësë jel uh, një shfaqet e re fëmi, mërë një prindrit për dore. Shumë e bukë, mua më për e goditur. <laughs> e, shfaqa është Delia Detit, Delia Detit, me, me titull Delia Detit, dhe më, ato janë nisma ose thire që bëhen nga <laughs> nga njerës të ndryshëm për, për të fëtuar fëmijit, por është, është diçka shumë e mirë sepse në, në teatrin, në teatrin tonë, dhe më thonë, sa vjene shtohet të numri i, i, i fëmive që duan të përnëtojnë, biletat të shiten që të martën, të mërkurën, të gjitha për për katër shfaqet e fundjavës. Mm -hmm. Po, këtë gjith... po e shpjegon se unë i thashë, sa e që qoj gotë sënë të teatre kuklave, ulem në fund. Mm -hmm. Po, është, është numër i telefonit, mund të përnatoni gjatë gjithë javës, atje dhe, dhe është, është shumë, shumë normali për gjithur edhe vënd në vëndet pa. e para. Gjithashtu edhe gjatë javës ka prenotime me kopshe dhe shkolla, pra do më thonë teatri është i hapur, po thuaj se gjatë gjithë javës. Edhe gjatë javës? Nga e marta në të premte, pasa e premte a eshtu në ka shfaqe me publik të gjërë. Po, në lison, nga e marta është, është sepse është e prenotuar gjithmon, apo është dhe për publikun i cili nuk ka prenotuar? E, nga e marta, në të, të premte, prenotojnë kopshet edhe shkollat. Dhe vinë si elin, vinë të organizuar, si të thua, shkopshet dhe shkolla, dy kopshet, dhe, dy shkolla, dhe më thonë, në një shfaqet dhe vinë, shojnë shfaqen, një nga shfaqet të repertorit të cilën ata duan që të shojnë. Në marvesh. A. Ok, jo, s'ke e fajti, është rrada për përpjëtje për në Jo, e mësjarua për gjithë dhe ta. Ok, edhe për përpjëtja. Për Mirë. Um, a kanë kan filluar për intri të, të, të ndërgjëjsojnë, le temi kështu për, për cilë fëmijë, të dhjetë që teatri, teatri kukullave, unë paj mëndë që mua më kanë dërguar shumë shpet. është vilonat e imaginatën, fëmijën e fut në një bot që e largon pa nga këto iPadet, mm -hmm. e nga këto smartphone-at, dhe e fut në një bot shumë të bukur, si që është bota e teatri të kukullave. A janë të gjëjsuar? Keni par një lëvizje të... Po, realisht, vitet e fundit ka një lëvizje shumë, shumë të, të mirë edhe edhe, edhe për indrë sa e vinë edhe më shumë. Ndohë që të shtuna vetë të djelat më shumë përinder në njerëse fëmi dhe është shumë problem kjo gjithë sepse po, pse? <laughs> duan bin, të hyndë të për për shumë përinder për një okay. fëmi dhe normalisht që... A, sepse mund të jitë mami gjellose për babi dhe thot ato një orë që është së shfaqa, <laughs> problem, Vesi. po është problem. Jo, është të kulturën tonë, është shumë e turpë shumë e përmendimin. Jo, një. unë mendoj <laughs> sh, që është një djelë përshim që ata janë bashko. Dhe, dhe të shkojnë të dy pa tjetër. Në zjeri fëmijën dhe, dhe shkojnë hanë një drejtë. Dhe do në aty e shkojnë dajana në fundë, bastaj. Do unë ule në fundë fëmin <laughs> tim që është më i gjatë se unë. Se unë jam një i gjashjet që ta dishti më falë, më të Unë jam një i gjashjet, dhe vajzaj ime që është tre më bje mua bikërtizën kërtizën ti, me imagino Ma. sa i gjatë që është, po që të bëjmë i kanë gjarë ndetë. Po. E dhe i kanë gjarë veriut. Po, dhe, prindrit vinë për arsye, jopi. sepse edhe po shfaqet... Po, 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 Së është atë mishë, a këpëtoj. Dhe i do shumë të atët me musical. Po, dhe. Në kemi uh, për momentin... Ate e mërëzit dialogu njësoj si mami. Po, <laughs> <laughs> uh, e bukra dhe bisha është një muzikal, do më, më thënë që vazhdojnë të jepet të teatri i kuklave. Mm -hmm. Mm -hmm dhe është delja e deti që është tani, do më është premjera ma e rejë, do më thënë që është... Musical është dhe këtë? Ja, nuk është musical, po është deri diku e, e, e pranushme, do më thënë, por edhe si musical, edhe si, si në i farforma, si, si, si një loj që iftonë fëmijet, do më thënë, ideja është që një delja eftonë bashkë me fëmijet, njësët për një aventur të re dhe i qonë në tre botë të ndryshme në, në atë të ujtë, në të tokës dhe në... A zi prindrit për ty për fëmijet, kushtë a ju për Po, për duan që se Diqo, cilin se bëj foto. Dijon se duke si ironike, por në fakt, unë jam e sinqert. Unë kam parë vetëm duke u zënë të teatri. Përse? <laughs> jam me sinqert. <laughs> se si në ja, të si filmonë në jërë që shohën e në fjerë të qeshën. Unë të filmonë që qaj jam, të duke më gjë gotës të shimë ke po unë, unë? Ska ska të shim, jo, unë të shimë. Po s'ka një me të shimë. Po jo, mos e zbëj unë këto nga këto gali që të dimoj, jo filmoj. Si këtu njerëzit duke edhe nga 5.000 kaxe këtu kapin filmojnë. Po. Dimoj e tjetëri, mos filmonë. Njerëzit dhe për indrit, aty kanë ko, që të bëjnë edhe foto, me të gjithë, por thjesht në njerë Rën duan që të bëjnë... Por e më ka pashtu të janë, di, jo fëmja im, jo mos ignorante, që gjëra? <gjithas> në teatër. Dhe dëm... gjo, duhet të them, sepse kemi pas dhe erion një këtu të fëtuar. Oh. Vërtet, tani kjo nuk është se jeti këtu, vërtet të atëri po bëm punë të shkëllqyra. Dhe na ta më vogël, dhe me thonë, ta kujtojmë këtë, po në zirë vërtet disa skena, përkushtohen të dhe aktorët, edhe veshët janë të qipura me kujdes, janë, dhe thën, puna juaj është e shkëllqyër, është problemi të këne, gjithmonë. Ta një bon. vazhdojmë të këtë. Që Qëpar më të mësojnë fëmjet nga teatri? Marim konkretisht shfaqen që po jepet tani, delja e detit. Delja e detit ka një fabull që një delen në, në pamunësin për të gjetur barë jeshilo se për të gjetur jetë në tokë, vendos të të jetoj në, në detë, sepse... Dhe mesajë është shumë i bukur. Mesajë është, dhe më thënë, t'japim situash, t'japim jetë... Uh, që po betonizohemi. Po betonizohemi dhe po unë basim atë, si të thuash, atë barin një shilë që është simboli i, i, i jetës në i farëforme, dhe më thënë, jeshi jesh gjelëbërimin, mm -hmm. gjelëbërimin e, e tokës, në, në i farëforme edhe uh, ose plastifikimin që po i bëhet edhe detit, edhe, edhe tokës, do më thënë, uh, toka po betonizohet, ndërsa deti uh, ka problemin shumë të matë të point. mbetjeve plastike që është do më thonë nga, nga shifrat që janë shumë shumë të frikshme që ose i mëremi me, me, me këtë gjë, por gjithashtu Delja duke uh, mos patur mundësi për të, për të gjetur as uh, jetë, as në tok, as në det, dhe ndos të, të ikin në apsir, të shkojnë në apsir, me ndimin e fëmive, të gjitha këtë e me ndimin e fëmive, në përmjet lojrave dhe, dhe kuiseve që zhvillohen aty, që kanë të bëjnë me, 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 me dijet bazë për, po themi, për tokën, për, për detin, se si ne të mbajnë pasër, po themi, ambientin. Dhe të gjithë këto, fëmijët bëhen pjesë dhe bëhen realisht protagonist në, në, në këtë gjë. Dhe në fund, Delia ju ju, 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 ju jepë si mesash njerëzve, dhe më të njerëzve që janë të pakujdeshëm për, për token, në përmjetë fëmijit dhe në i farë forme që fëmijit u japin uh, leksion prinderve ose njerës dhe të tjerë, që ne duhet të mbajmë uh, pasër tokën. Dhe këtë e bëjnë me një me një mesazh shumë të thjeshtë, sepse nuk nuk duhet do një filozofi shumë e madhe për për të mbajtur pastër ose për të shpëtuar botën, a e kupton? Mjafton të mbajmë pastrat botën ku ne ne jetojmë dhe domethënë në mënyrë apo tjetër duhet të edukuar brezët e rinj që të dinë ta mbrojnë planetin, themi, po themi, sepse uh, nga shfaqjet e prindërve tregojnë që ato jo që s'din po s'domson në një herë të jenë njerëz një me njëri tjetrin se më pëlqejnë shumë ato skena që tregon Diana, po ja do të shkoj në të shoh se si rrihen. Nelson <të> uh, um, ndërkohë që ti edhe drejtor pra uh, artisti artistik, ti e ke vënë edhe në jetë të shfaqe e cila jepe të këtë të shtunë? Atër, shfaqa, delja e detit, shfaqa në delja e detit e kam shkruar unë, po themi nga e para duhet të teksuar. Nuk ka existuar, dhe më të kjo është diçka qëka e rekomplet. Nuk direkt nga fantazia ime totale, okay. dhe më thunë e ka vënë rejizor Aldion Mataranga si video në Renato Alishkolli dhe trupa e, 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 e teatrit normalisht që janë aktorët, oh. por duhet të teksuar që këto shfaqe janë 100% si të thua shqiptare, nga muzika, nga koreografit, nga normalisht aktori dhe autori i, i tekstit, pra du më thonë që kanë lidhje me shumë edhe me, me ato që ne jemi, përveç se po themi letërsis klasike ose pjesët klasike si e buka oh. dhe bisha, në ofrojmë edhe diska shqipë. Për të, të marrë edhe një nga skenat është që këta njërzit kërë shkojnë në hënë, janë të veshur astronautët me, me flamur shqiptarë, do më ne, qërën për e mërë parë. I keni vënd e, e, e. e vëllë dhe këto detajet. Po, detajet, do më që po. edhe zbukurojnë, edhe bëjnë edhe pak më më të mirë pritur edhe për prindrit, pra ndaj edhe prindrit duan të vinë të ashojnë, sepse ka batuta edhe për të vejgjlit, edhe për, për fëmijet, do më thëmësojnë edhe uh, fëmijet edhe prindrit nga shfaqa. Sa shpesh duhet, ta, duhet ta ta, të frekuentoj fëmijet të Nelson? Mendoj që sa më shumë mundësi të kenë për, për të ardhur në, në teatrë, a shë më e mirë është më shumë shfaqet, se cila nga shfaqet në gjithë teatrët që janë në, në, në Shqipëri dhe në, në Tiranë, normalisht janë gjitha që kanë e, mesaje shumë shumë të mira, shumë edukuse. Duhet të thonë gjithashtu që shmimi është i, i, i përbalushëm nga të gjithë, sepse është vedëm 100 lek të reja, dhe më thonë që nuk As në që se për atë kohë që oh. fëmija do vinë në teatrë për rreth 2 orë që të mërko, sa të vesh, sa të shohë, shfaqen, dhe më thonë për, për atë të është dishka, dhe më thonë thjesht duhet të vinë dhe realisht ka një prurje shumë shumë të madhë dhe, dhe si që thashtë dhe pak më parë që ne gjatë gjithë javës i japim dhe akoma kemi dhe kërkesa. Momentalisht, të atëri kuklave po shvillon dy shfaqe paralele, një tek parkurinia që jashtë, dhe një tek teatri brënda, në tek sala e, e teatrit, pra do të thotë, do më thonë që ne me aqë staf sa jemi, aqë i voglë mundohemi të, të i bëjmë edhe aktorët, jemi munduar që të jenë edhe të, që mund të ndajë në dy shfaqe të ndryshme, që mund të jepet njëri, po themi në një vënd, njëri në vëndin tjetër, dhe është diçka që ne në gëzon kjo, kjo gjë, që realisht ka shumë shum kërkesa. Ne kërtoj, flasim pak për shfaqen që do t'jepet, e shpegojmë. Delja e detit, delja e detit, si që thashtë dhe pak më parë, do më thonë, është, është një shfaqe që lidhë fëmijet bashkë me, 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 me personajet edhe me, <coughs> me gjithë historin që, uh, si të thua, është uthtimi i delja se si shkonë në për tre botë të, të ndryshme. Po, po ndërko jepet dhe e bukura dhe bisha, në këtëso? Po, uh, këtë javë është delja e detit, javës tjetër është e bukura e bisha, uh, pasaj janë shfaqe të reportorit, shtëpia e mbëlsirave, do thonë, është princë i bret, është trejder kucat, do thonë, janë të gjitha shfaqet që janë në repertor. Jafë pas jave janë të ndryshme edhe për të kryuar edhe presim dhe dhe shfaqe të reja që do, do bëjmë premier të reja nga... Që do dalit së shpejti, normalisht. Oke, okay, në regu, përsa i përket të uh, uh, teatrit dhe gjithë shka që për jesën të rrimë sot, ti ke koqe e pjesë të teatrit? Tek uh, teatrit kukave kam më pak se një vit, po okay. ndërko me shfaqe për fëmi, fëmija marë që kur isha student, pra ka rreth nëndë vite që jam marrë me... kjo të pëlqenë, do Kjo më pëlqenë normalisht. Okay. Kam bërë dhe shfaqet e tjera, do shu, edhe i, i kam shkruar vet nga, nga fillimi, por duhet të eksuar që shfaqet dele detit është për të parë ka tre dimensionet të, të, të futura në një shfaqet e atri. Pra ka kukula, elementin e kukullës që është... Po, dhe ka, ka video e përmëndë më, më herët, po, po? Ka video animacion, jo vetëm video animacion, nuk është thjesht një background, por aty ka edhe personajzhe 3D që flasin me, me, me kukullën, flasin mm -hmm. dhe me aktorët real, pra du më thënë ka uh, kukull, ka personajzhe 3D, ka edhe uh, aktorë uh, profesionistë, njërës që, pa, që të flasin. ti me ajsa, po shohun, regjia, po gati zogun, karakter, më duke si një tip shumë ndjeshë, uh, një tip që kjo është përshqypja ime. Pa i ditë flasin më mirë për ty. Unë të them të rehatohesh. Do të bërë një parashikim për uh, ah, <laughs> të atëri së... Brici api. Së dinë të shmërë një moment. Se brici <laughs> nuk, nuk janë as, as shumë natyra të ndjeshme. Shkoj me njerë të zogu. Zoga! Hmm. Për shëndetje të gjithë dhe... Nelsoni më, më trasmeto ka shumë pozitivitet. Sinqerisht, më duket një djallë shumë fantastik. Mua. Për shëndetje si jeni? Mirë si jeni. Ah, uh, okej. Okay. Juve jeni shenja e brici apit. Po, një muaj të mbarë njërë për ty, Nuk e di pse ke qen pak si kputur ose me dhimbje kokë këto ditë? Jo. Jo. Me shumë energji. Ua e gjete. <laughs> okay, kujdes, mos të kapi pak një dhimbje kokë mbase me këto virusat e gripit që përqarkovan, duhet të kesh pak kujdes, mos u zhvish shumë shpejt. A çdo gjë ka ato vetëm. vetën. Pra le të themi zhvishu avash avash dhe vishu shpejt. Zhvishu avash avash, mos u zhvish shumë shpejt, një e dyta ë uh, ki pa kujdes do të thonë mos u afro afër njerëzve që apshu apshu po sepse do të afro afër njerëzve që apshu mund të uh, të marrësh pak një virus të ret po do të jenë gjëra të parancishme të shoh mirë muaj por ti do të jetë shumë zjarr po ti do të një muaj shumë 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 i mbar për ty sidomos në sferën e dashurisë o oh, zot o oh, zot si do dal nuk e pasur shumë kohë për dashuri këtë konfakt se ke qen pak i zën është e vërtet po ashtu më thon <laughs> Uasa sa moda janë vdeksha sonë dhe njishi Nelson, të D nuk është se përshumë o mundi është i martuar me fmi dhe aji për mbrot shkollit të pa ja, ja, ja. Okay. Nuk është i martuar, zemër, aji nuk është i martuar, Ndashuruar. nuk ka një nazë në gjishë është i dashuruar, e ka dikën në fakt, si pas mm. para shikimi tim Je në një lidhje me diko dhe me ndonë që për t'i finalizuar gjërat për t'hedhur një hap më tem base për t'pirë kafet e para si pas parashikimi ti. e para, po. Pa. Juve është është 6.3 shkeci, meci, teci, kafe dhe para i qua. 6.3 shkeci, po. po. Treshis, po. E vajta unë në mla, vajta unë me një ambjent, priti. E mos ka në të ty më jo, po vazhë dhe në sësë të rikë. O zogë tha, si që të thonë ty tha Zogu, u sini Kjo, qa bon e vlaj, jam 6.3 shi Që që I thash, pse të thonë në këtë emër mërë arti zemra tha Që do me thënë sini, hargjoj shumë, jam shumë e shtrejnë Motor 6.3 shi që ja me pa për balushme. Kalon të teatri të lavas, ta që. Sa e më mek, më falë për Shkojnë më mek, më të bërë më mek. teatri. Di gjovë vaj, një propozdi mjëri do të ketë për ty në fakt një ashu që do të apra në së Në fakt me Elsoni është për të duar të rogitur, sepse ka siel një skejn e ka, ka kryuar vet. vetë tërsisht. Delja e detit. Pra edhe është Po. E u gore? Po, nga po gradeci ka je, jeni njërës të qetë, jeni turë, të dashër, praktik, por edhe melankolik në të njëjtën ka ndërkot. Po, drëmit një qeri pa kuftirë. Po, muaj përdo të jetë shumë zjarë vlajtë, qof një dy tre ditë do të hypësh një avionin, një aeroplani shumë të madhë, që nuk do gjesh një vëndë bosh atje, do shumë platë këtë, Do vesh diçka në duty free, ndoshta një dhuratë të ditë. Në no duty free. Zoh, kam shumë ja, tema të ri. Ja që ka bler për mua i shkriti ka gjelë të të. Uh, I love you infinitely baby. E, okay, yeah, I you love you too. Mirë, mirë, largohemi. Okej, okay, Zoka, kaj, kaj shkriti. ka në është bukur fund javën. Ne Më në fund <laughs> e bajta sa e bajta. Si të nga që jemi live, ja. Po, Nelson, mund të thua është gjërat e fundi që kemi se jemi në fund, qëfar do të shtosh për, për atë që ti do të vësh në sken, edhe jo vetëm ka ishtë për teatre në përgjithsi, për të iftuar, për, fhtuar, për në të dhe tjere? Ne ftojmë fëmijet, realisht, fëmijet vinë dhe në kemi aqë shumë kërkesa në të njëtën kosa, nuk do, do mundohemi për të bërë në një shfaqet të tretë, ose dhe një dit tjetër, sepse realisht kemi shumë shumë kërkesa dhe kjo na entuziasmon, sepse në i farë është një, një shpërblim që, që ne marim. Shqo që presim shfaqe të reja, shfaqe edhe, edhe më që i lidhin më shumë publikun me fëmijët, që është shumë shumë e rëndësishme, për të thyra të, për të thyra të, si të thua shatë të tabun që tani të atëri është diçka e vjetër, ose diçka që nuk ka ose nuk preket, sepse fëmijët ësht, është shumë e rëndësishme, sot ne i shojmë do më thonë që janë të varur nga, nga telefonat, nga bota virtuale në, në të njëtën ko, por edhe këtu është edhe në një farëforme edhe gabimi i prinderve që edhe vetë prindrit mundohen që për t'ja nashkaluar ata, fillojnë dhe të t'japin se të thuash një tableta ose dishka tjetër. E kuptojmë, në kuptojmë marrë Po, e, një gjithë ideja është që t'i iftojmë sa më shumë. Në fakt, Nelson, e kërime menduar ndonjëherë njëherë të atëri në kuklave pas dite dhe të jetë gjithë ditë përveç të hënës për shumëbull që të bërë një ditë përshimë, të jetë po, duke filluar për shumëbull nga e marta, ose nga e mërkura, më falë se unë po ju shtoj punën tani, <laughs> Dhe të jetë nga e mërkura pas dite, dhe për publiku, një për prenotimet, si që theti kjo, pak më herë. Kjo është një projekt, do që e ka idejuar e Roni sa i drejtori që Do e testojmë, po të ngrojët pak koha. Po, pa, ndo shtë në më të dimu i funksionon, po. Nga pram vera, besoj se ne do e testojmë nga e premti ose e entja pas dite okay. shfaqet, dhe pas taj. Pa, se me ndoj që pjesmajet dhe tjetë shumë e lartë, nuk kanë për indrit këti që në fëmijë, të të okay. asiguroj. Me thënë, vetëm sulen drejtë lokaleve që kanë lodra, prindrit në kafe. Jo, yeah, nuk kam fajrë, anisht, gjithësi. Në përse të dujë ishte një ndime. Nelson, unë nuk rajshan shumë palemderi që më seriosisht, ne të ngacmojmë të smojmë herë pasere e tjerë e por në fakt, ti e një artisi vërtet dhe të urojmë suksese edhe për De. ato të qka ti gebër. Të da shumë ishë, ne kemi përritur në fund të këti emisioni sigurisht që ju urojmë një fundjaf të bukur, një muaj të mbare. Mm.